Përmend edhe disa herë babin. Babin, edhe po. Tek puna në radio, tek shkolla, tek rasti konkret, themi që pas ka qenë dhe si tip batuta mes jush. Për krah gjithmonë më shumë si shok, me sa po kuptoj ka qenë? Me datën 6 mars të vitit kaluar, unë kam humbur babain në një aksident shumë të tmerrshëm. Babai, unë jam kjo që jam sot, jam fal babait. Edhe ne nuk mund të themi, nuk mund të lëmë pa e përmendur që në periudhën që jam rritur unë, ka qenë edhe periudha e që të tjerët të paragjykonin, të tjerët thonin, ka pas paragjykime, apo po, si e lë vajzën, sepse duhet mund që të shkosh vajzës nga mbrapa, të aktivizosh në aktivitetet të ndryshme, të japësh mirë besim, të mbështesësh. Dhe baba im me shumë sakrificë të madhe, punonte edhe mbasi ndosha dhe pahequr uniformën që ai kishte, vazhdonte aktivitetin e ditës me mua. Më ka shoqëruar kudo, ka mbështetur kudo, ka besuar tek unë. Edhe sot, jam e sigur që edhe sot më ndjek dhe më bekon nga lartë. Edhe do njerë, nuk e di, unë e kërkoj në gjithdo të sepë. Flas gjithdo ditë matë, mundohem ti të rgoj për gjurat e mija, mundohem të ndjek rrugën që e kalon pas, një mision që besoj që jam drejt finalizimi që e la në mes, dhe besoj që do jetë vetëm në atë moment ati shpirti ti do të qej pache dhe do të gjej që të sikë, që jam e lumtur që mendimin e shumë miqve, dashamirësve, të cilët janë edhe duke më ndjekur në këtë momente, nuk duhet përmëndem rrasë, sepse janë njërës të radhë, të cilët i takon shumë radhë në jetë. Janë njërës me zemër shumë të madhe, që të zjasin dorën edhe ti ndihesh mirë. Sepse vetme nuk duhet kisha dalur. Që duhet i falenderoj nga zemra të gjitha ta të cilët më kanë zjatur dorën, kur unë kisha nevoj në momentet më të vështira të jetës time. Në një moment totalisht papritur, se kjo është, po themi, nëse mund të them drama e gjithë kësaj historie, sepse nuk është ndarje e paraposhme nga një aksident, nuk është se kishe përgatitur veten tënde, për po themi se dikush së muret, dhe ti e përgatit për një farë kohë veten emocionalisht, shpirtërisht, që diçka do ndodh. Është vërtet. Ajo ishte surpriza më e keqe e jetës. Patjetër, surpriza më e keqe e jetës, dhe kur nuk kam dashur ta besoj edhe kur nuk kam dashur ta planoj. Unë nuk e kam planuar dhe nuk e planoj dot. Edhe shpesh herë isha, kam qenë shumë kurioze, të shikoja, të lexoja, të ndiqja intervista të personazheve të cilët kishin humbur babain, edhe mundohesha të motivohesha, të gjeja një forcë tek ata, të dija se si kanë vepruar, ose ishte shumë e vështirë të dalësh nga gjendja që nuk del kurrë, por thjesht të mësohesh për të bashkëtuar. Edhe unë me zi pres të flej gjumë, që takohem në ndër me babin. E takon dhe në ndër dhe shesh-pesh? Unë para me 30 janar kisha ditë lindja, dhe shikoj në ndër që... Faleminderit. Shikoj në ndër që kishte ardhur babi. Dhe po, i thash, ba, erdhe, po, më tha mua, kam ardhur për ty, edhe më puthen për qafonte dhe qeshte. Edhe thash, o, ba, sa i lumë të rjam, tani këtë momentin që do të postoj, do të shojnë gjithë njerëzit se ti e këtu, ke ardhur, dhe më thënë, nuk ka ndodhur asgjë, je shëndosh e mirë, dhe më pas jam zgjuar, kështu që kur e kërkoj, takohemi në ëndër bashkë.